Kemi rikthyer sigurisht në studion e Pop Culture dhe siç e tham dhe pak më parë, të ftuar kemi sot Reganën, e cila është një beauty vlogger. Për ata që po na ndjekin, për t'ja bërë më konkrete, Regana jep këshilla nga më të ndryshme sa i përket make-upit, duke i bërë konkrete këto këshilla dhe duke i provuar, eksperimentuar në fytyrën e saj. Yes, dhe më ne të thirrim sot të Regana, që të flasim pak më tepër rreth asaj që ti ke pasion të madh të bësh, do të di gjithçka. Në momentin e parë që ti vendose që të merresh me këtë punë, se kjo është punë. Edhe deri në momentin që vendose që ose më sa kuptove që u bë ka lek me këtë gjë, edhe sa lek merr. Okej, okay, atë pjesën e lekëve nuk do ta them. Okej. Okay. Atëherë, unë domethënë kisha kohë që po e mendoja ta bëja këtë si gjë me tutoriale dhe gjëra, kështu nëpër Instagram ose në YouTube. Por në atë periudhë në Shqipëri akoma nuk ishte futur si koncept. Edhe duheshin edhe materialet, kamera, drita, një kompjuter, po, kishte goxha shpenzimi që në ato kohë nuk është se kisha mundësi. Kështu që e shtyva, e shtyva. Sa kohë përpara? Ndoshta para 5 vjetësh. Domethënë kam shumë që e mendoj këtë si gjë dhe para një viti e ca gati 2 e konkretizova. Po, e konkretizova, më dha mundësia dhe vazhdova për të bërë këtë blogun në Instagram për të bërë edhe make-upe që të ndihmojë edhe vajzat të tjera që nuk dinë ose duan të shikojnë diçka apo të kenë një ide se kështu kam mësuar edhe unë në fakt në fillim duke parë video në YouTube. Kështu që thash pse jo. Çfarë këshilla të kërkojnë më shumë? Për çfarë pyesin më shumë gocat? Pyesin për gjëra të ndryshme, më shumë për fytyrën. Duke qenë se fytyra është një gjë që mund ta bëjnë më kollaj, domethënë të vendosin një krem pudër, si të vendosin bronzerin, highlighterin, concealerin e këto. Edhe vetullat, vetullat është domethënë është pyetja më kështu. Pra, po që vetullat kanë shumë problem këtë punën e vetullave. Bëjnë njërë ndryshe, tjetër ndryshe. Është vërtet? Jo, e di çfarë, çfarë është shumë problem këtë periudhë. Janë ndryshe, po. Që ka dy lloje vetullash. Jan vetullat e Instagramit dhe vetullat e jetës përditshme. Po. Do të thënë, më shpjegon çfarë këto dy diferencat? Se para pak kosh për shpjegoja dhe këtë punën e vetullave të Instagramit. Vetullat e Instagramit janë ato vetullat që janë shumë të definuara, që i bëjnë edhe pastrimin me korektor, okay. Edhe ato duken shumë perfekte. Duken kështu si krah. Mua nuk më pëlqejnë, nuk më pëlqejnë. Madje kanë filluar tani ca trendi që i bëjnë jo si kuriz peshku, jo si të ndara, të ndara. Si qerpik, po që i hapin kështu. Po janë thjesht trendi Instagrami, nuk besoj se ndonjë njeri do donte të dilte ashtu. Po vetullat që i bëjnë njerëzit në jetën e përditshme, se un kam parë tani njerëz që i bëjnë vetullat në jetën e përditshme ashtu siç i bëjnë Instagram, edhe duken fare mirë. Ka disa që i bëjnë ashtu, varet nga tipi vetullës. Për shembull, një vetull e mbushur, që është ka një formë të rregullt, mjafton thjesht një laps sa për të mbushur ato hapësirat boshe. Ndërsa një vetull që është pak më me holl ose më e shkurtër, se tani e shkurtojmë edhe vetë që t'ja ndryshojmë bishtin, po. Ato ka nevojë për një produkt tjetër që është gjeli vetullave që e bën pak më të definuar. Që kam unë sot për shembull, unë atë përdor gjithmonë, por që nuk përdor edhe atë concealerin për ta pastruar nëse nuk është nevoja, se normalisht po bëj një gabim, do e pastrosh se duket drejt. Po që ta përdor concealerin për ta pastruar vetë, që t'jap më theksim, okay. Nuk e bëj, sepse... Edhe pyes për diçka për shkak, unë jam i sigurt që shumë goca janë thjesht në Shqipëri, kanë qejf të madh bëhen pionde. Shumë qejf kanë. Po thon gjithmonë që... Nuk e kam iden se për kë po flet një. Asë më në e brakshme shenë. Po thon gjithmonë gocat që unë jam shumë brune, edhe vellat i kam shumë të zeza, edhe nuk mund të bëjnë bionde se i bie që s'm shkojnë pastaj. Por duke ti e bionde dhe ke vellat e zeza, dhe ke të zeza. Edhe e blogera. Edhe të zeza. E vështrove për një kohë gjatë, besoj që e kuptove këtë. E burare, e shumë të si, e burare. E studiove. Çfarë është kjo gjëra për gocat që do të bëjnë bionde, po janë shumë brune nga ana tjetër? Disa me dhe u shkojnë, në që se ke një vetull të hollë dhe shumë të errët, edhe mund të të shkojnë. Rasti jo im. Ja, nuk besoj. Varet, kaq bionde sa është shumë rregull, ndoshta edhe ca fije pak më të bardha, po duke mbajtur gjithmonë rrënjën errët. Besoj se po. Me rrënjë të errët dhe fundet e bardha i shkojnë të gjithave, nuk është. Se duhet vire Regana studio që të kuptosh atë që të them unë prej kaq kohësh. Do bësh bionde platinë, kjo është sigurt, se po të bërëm do të nga emisioni. Regan kam një pyetje. Ti ke të dashur? Wow,
Dojna, trafte një nga se si tesa turma. Jo, Dojna, nuk kam të dashur, unë jam e martuar. Je martuar? Po. Ja, të ta shpjegoj pse të pyeta unë. Tani, bashkëshorë të jutë nuk e ka problem të pjesën që ti rri gjithë kohës me produkte kozmetike, se qunat ka një problem shumë të matë, që ti përshëm i mbështetin që kokën e fillin ankohen. Shisi ma bërë e këmishën, sa e kisha ljarë, ma ke bërë këshume make-up, gjyra tila. Okej, dhe po jam mbështeta kokën e këmishën, do t'aj like këmishën gjithë se të që që nuk e bëjë. Përshëm rega, ti e vogël në moshë, apo jo? Unë bëj 28 vjeqe dhe pak. E vogël pre. Se shqiptar, jo, se shqiptar ka një sens tonë për shumë që kur kanon t'inste 5-tat, thonë që ogur i tirani nuk dhe është për në fakt. Në përbot e 30 vjetë që tonë një akoma kiri. Me i se varje po. Regana, po me ka për me shkujt? Me ka për me shkujt? Në, po. Me thëmë dhe vërtyre nuk kam bërë ndo një herë. Por kam parë këshu me shkujt që bëjnë full make-up ose... Një mashkull që të bëj make-up dhe të dalë në rrugë? Po, dhe duket natural, me thënë mos duket si kur ka fënë shumë make-up. Sa për të korrigjuar kështu defektet vogla, qëfar mund të bëj? Ndo është ta një krem pudër për të neutralizuar në gjurën e ftyrës. Kur ven kremin pudër, do theksosh pak edhe vetullat se të kur nuk duken më. Okej. Ndo është ta pak korektor për rrathët e zi? Kaq. Po ash, jo rime. Edhe një balj. Jo, jo. Qa shënjë e vegana? Gafor, ja. A, si unë, së sot. U bashkuan gjithë gafore. U bashkuan gjithë gafore. Këto bëjemi sukseshë në njështë gafore, gjithë. Ja disa gabime që ne i bëjmë shumë shpesh, Kelvi, ku dali parë pasqyrës në vajzat, me maninë për të parë këshu, edhe informacione që i marim nga YouTube, e ku dihun se qfarë që jo gjithmonë janë të sakta. Kështu që kemi Reganën, flasim një qikë për një mit apo fakt në fushën e make-upit. Për shëmbull, është mit apo fakt që për hapja make-upit një lëkur të fat, është një nga gabimet më të më dha pas e bëmë fytyrën që duke të pjapur, e pjasaritur dhe lodhur. Sa bukur fakt. Ua, nuk ti. Varet, do me thënë, poshtë make-upit, zakonisht vendoset kremi hidratant, dhe në qo se ti vendosë krem hidratant, dhe në qo se ti vendosë kremin hidratant të përshtatëshëm për lëkurë të tatë, atërë nuk asë një problemi. Po, pas kremit hidratant, kam dëgjuat që vje dhe një primer. Ku primeri është për të gjitha lëkurat, apo vetëm për disa? Këshillohet për të gjitha lëkurat, edhe primeri, do me thënë, ka për lëkurat të thata, për lëkurat të ndryshme, për lëkurat normale. Varet, unë personalisht nuk para e përdorë primeri, nuk është se i kam parë ndo një... Benefit. Po, benefit. Si ke parë hajri, me thënë? Jo, njësoj më shdukur, si kur e kam përdorë, si kur nuk e kam përdorë, që shë... Nga që e simpatike vetë tje dhe prandaj të vakshu. Ka gota që si janë ka ishtë dukërës aty, Regana? Ka nevoja të përqit prime. Të bëhen. Je pro për e cirurgjë plastike? Disa dhe me kararë, kur e thamë. Po për cilat e kunder, për shumë? Por një diçka që nuk është e nevojshme ta bësh. Të tipit në qovë se ke një hund të drejt dhe të shkon me ftyrën tënde, nuk kep se ta zvoglosh. Okej. Se më rrëve shpëse për shifte nga unë. Do të nga që kanë djeshë ti këshu, ke me ndime në kokë. Do është ta, se është gafore, ka i Twitter në zhvillua. Vendosja gabime korektorit. Është gjithmonë dilema se kush duhet të vendoset në fillim? Pudra, fondotinta apo korektori? Në fillim vendoset fondatina, pastaj vendoset korektori, dhe pastaj korektori duhet të fiksohet me pudrë pluhur. Pudra pluhur është ajo që është mjell, apo? Po. Që e kështu pa. Po, ajo. Që i themë në gotovet e grimit, themë, apë që me të pa, sa e të më shumë plezet me këtyrë. Ajo. Gjupore ta. Êshtë mit apo fakt që nuk duhet të përdor një asë njerë shumë produkt në një zonë të caktuar, pasi kjo do t'ju bëjt të dukeni më të vjetra në mosh? Të këzona po shtësive për shumbull, pa. Do me se në që se përdor shumë, unë kur lyhem, kur vë fondatinën, mundojmë që pjesën për syve të mos e zë. Mos e lyesh. Mos e lyesh. Dhe vendos korektorin, po prapë edhe korektorin nuk është se e përhap shumë, po e lë deri diku që mos të ngarkohe se njësh tek zona për syve. Ka zonat të tjera për shumë t'i balje dhe këto, që nuk vendos sa të duash nuk është se. Ty besoj të pëlqejnë shumë të biseda, je shumë interesuar dhe i përfshirë. Duket. Vërdo më lezo. Jemi të këpër një radhës. Jemi të këmit apo fakt? Regana, pyetje. Mit apo fakt?
kur përdorni lapsin e buzëve, nuk duhet të egzageroni me kalimin e vijës së buzëve, ka gota për shkak që bën kështu. Ja, mundes kanë sa të zeshin. Po në televizor duhet shumë bukurëse, nuk kuptohet. S'është mirë. Kur je në televizor nuk kuptohet kur e bën kështu. Varet sa e bën. Edhe janë shumë për çesh, janë ca për shkak që bën shumë kontur buzët, kështu lart këtu dhe i fshihen komplet të brenda, deri vetëm ato sa të lezetshme. Mundesën brenda. Është që bën kontur të kuq edhe deri vetëm këto, se pin kafe. Sikto, skeptë tatuar se Adelina Ismail u bë famshme pikërisht për atë konturin. Po, nuk e bën vetëm kontur ajo. Vetëm kontur. Si çeshi, Adelina Ismail është the one. Nëse hey, Regana, kontrastet. Lëryrja e buzëve edhe syve me një ngjyrë të errët. Nëse doni të përdorni një lip të errët, është mirë të keni një grim të lehtë. Është vërtet kjo? Varet nga eventi ku po shkon. Unë në përgjithësi do me thënë mundohem ti qëndroj kësaj gjëje, që në qoftë se rëndoj sy të bëj buzët pak më këshu, por në qoftë se ke për shembull ndonjë shooting për të bërë apo nuk e di, ndoshta edhe për ndonjë dark. Ndonjëherë edhe shkon ai smokey eye me atë buzëkuqin e kuq. Edhe për një klip për shembull. Po. E kanë shkëndijë për të gota që për shembull veshin një gjë që është buzë, nxjerrin gjoksin komplet dhe është super i shkurtër. Si të gjithë njerëzit nuk shkojnë. Besoj se të gjithë e kanë kuptuar që ky kombinim nuk shkon. Do të thotë e hapur lart dhe mbyllur poshtë. Po. Origana, ose po më lërë t'a bëj një pyetje. Natën e bëjnë këtë si e vogël. Origana, po këto ripa të recipeteve transparent, çfarë mendimi ke? Kam dhënë një pyetje tani bravo. Ti urrej. Origana, po këto gota që veshin, nëse kanë gjë që unë urrej, që realisht do të shikoj gota që e bëjnë dhe them o zot si nuk se s'mund të mallkojnë televizor. Jo. Veshin pupa bezh. Dhe trape kështu geta deri këtu te kyçi që i kanë kështu të shtrënguara shumë dhe gelen shenjë kështu. Geta kështu gjurmishe me pupa. Nuk ja geta ja strece. Ja geta me trape të vogla kështu deri te kyçi, kështu që shtrëngojnë. Nga ato trape të vogla. E bë. Ne kemi parë si ato trape. Nuk e di. Me pupa bezh. Vazhdojmë tek highlight-i për dorën në vendet e gabuara. Është mirë që të mos aplikoni një ngjyrë të vetme tek syt. Ngjyrat e hapura si gold apo silver do të tregojnë më mirë në vendet me dritë. E vërtetë është kjo? Jo. Mund të aplikosh edhe thjesht një nuancë mat në sy. Okay. Unë kam bërë shumë nëpër videot e mia, nëpër postet e mia dhe duke shumë bukur. Madje ndonjëherë njerëzit thonë sa ngjyra ke ti aty. Një, është një. Okej. Okay. Ka qenë fort se bënte një shusha ime atë kur kam qenë lice, ka që nuk na lejonin kështu prindrit që të lyeshim, edhe ishim diku te 12 vjeç. Lyeshit shumë jashtë shkolle, jo. Jashtë shkolle, bravo. E ça bënte? Merrte ato tualetet të mamit dhe vendoste vetëm dy gishtat aty dy brenda te pluri, që mos ashtif të mamit dhe i mbante gjithkohës makinë kështu. Sa shkonte në shkollë kështu? Ishte me makina që natë moshë me dashur i besoj. Babi në shkollë, kështu ka qenë historia. Nëse, kjo është e kërcisht e panevojshme. Fjetja me grim. A, është rëndësishme. Kjo është më rëndësishme. Unë shumë kam njohur goca që flenë këshu me grim dhe rinë këshu, të tonë më prishit krefja dhe make-upit dhe zjojnë në mëgjesë, ashtu dhe e vënë sifër. Nuk e di, besoj se tashmë është thënë dhe është stërthënë që nuk duhet të flesh me grim. Besoj se të gjithë e dinë, i bën shumë keq fytyrës. Natën do me thënë fëtyra është përthith më tepër të atë që ka, do me thënë. Në qo se ti flenë me make-up, fëtyra përthith make-upin. Në qo se ti e ke pastruar fëtyrën dhe ke vazhduar me rutinën të ndë e serum, krem, fëtyra atë do thithi dhe... Fiti, nëse do një fëtyrë të shëndetshme apo do një fëtyrë më të plakur, se ndoshta ti nuk i shikon ato efektet anësore tani, po do t'i shikosh më vonë. Kështu që fjetja me grim, jo. Dhe ku vini të dehur në shtëpi. E dhe që se tapë, thuaj. Laje më e të fytyrë, laje moj. Nese, po unë që patë e kështu të nerva. E kanë të kupa gabimin fatal që bën çdo femër shqiptarë në make-up. Ka një gabim fatal që e bën shumica? Qa dhe pjusë ndryshoje? Unë shumë kam vërrej që kanë tendence për të duku sigur janë të tëra të bëra. I vënë shumë kontur për shumë se buzë dhe bëndë direktu. Në përgjithësi, të themi të vërtetën, vajzat shqiptare kanë mësuar të lyhen. Të themi atë që është shikojnë, ka hyrë edhe një dikim tjetër, do me thënë, dhe mund të shofë shumë pak femra që nuk din të lyhen. Por ajo që unë kam vënëre është që, do me thënë, në defektet që kam vënëre, janë vetullat edhe aji konturi shumë i buzëve. Po kështë që vinë lapsë të sytë? Ka kështu që bëjmë shumë laps poshtë syve, unë s'kam që fare. Atë brënda. Brënda, po. Ai stili dikur shumë. Nuk më pëlqen, nuk e kam pas bërë as atëhere dhe nuk vazhdoj ta bëj.
Por nëse punohet mirë, do me thëmë dhe me pak sfumim, edhe mund të njaj mirë. Sfumim ka parë njërë, nuk vetëm që do me të mdasë, për da dhe jashtë, kaj. Shkru kështu si lafe, grash, kom ketë. Shkru fort. Sa që nuk e edhe ti, mërbun. Sikuria të të lagja, kom ketë. Edhe të fletë në plaka të lagja, zinë që kose me detaje. Si është veqër, kom ketë me detaje, gjitha. Po njofë, njofë shumë gotë të të bëjmë. Për ta mbyllur këtë bisedë, për të dhe një informacion, ta mam të sakë dhe për mos marrë në përgoj gjithë gotë të Tiranës. Një rutine thjesht fare për të pasur një kur të pastër, për gjithë ato që po na ndjekin. Për të pasur një fytyrë të pastër apo dhe një make-up të pastër? Një fytyrë të pastër mbi gjitha, se pastaj po pate fytyrën dhe lëkurën e pastër, sigurisht edhe make-upi do të rrimë më mirë. Okej, do me thëmë, darka është një rutinë që nuk duhet anashkaluar në asë një loj momenti. Dhe heqësh make-upin me solucion dhe me pambuk. Jo me letrat e lagura, unë nuk i këshilloj letrat e lagura, ta acerojnë shumë fytyrën dhe nuk të heqin shumë make-up. Pastaj do me thënë larja me larsin, kremi syve, nuk duhet harruar, serumi, kremi hidratant. Serumi është bëhet shumë këtu? Po, aji është. Nuk do të vendosë shumë këtu. Shumë pikatore, shumë. A, nuk është shumë? Shumë pikatore. Se më thamë, që e ime thaj, është serum, thaj, është një shumë tip gjëje, lezeq me vogële, ajo. Edhe kërë i që të gjatë, është ta fungë, serumi? Jo. Aji është po nuk bëhet në atë mënyrë. Vendoset në pika dhe përhapet në përftyrë. Tani, ne që jemi gota e dim shumë mirë që këto gjërat kushtojnë pak si shumë. Pas ka le kjo, Regana, për jeshtë e bëmë të mua vete me serume kjo, me darës. Të da i lakë me ta, më të bëjnë, të a bëmë fëtyrën keqë. Pas ka le, ka le kjo të. A ta përësim pak të një ka shumë produkti më shtrenë që ka bjerë Regana? Pyten që i poshtë, se nga zorë mua. Regana, mirë se erdhën Pop Culture. Jam shumë kurioze të të pyes mbi produktin më të shtrenjtë që ti ke në beauty case-in tënd. Në thënë të drejtën, shumica janë pak të shtrenjta, po ndoshta do veçoja një paletë me tone për sytë që ka bërë $65. Okej, së shumë, pranushëm. Së shumë, po për ato paletën. Nuk ja vlen. Ndroje, po shumë. Ktheje, ktheje. Tu, do me thënë. Okej. Mirë shumë, mirë shumë, gjithë sësi. Pa sigurisht, pa sigurisht. Edhe në që se kej lektu, shtofë shumë një shumë. Fajmderi. Oke. Regana, fërëmderi shumë që të në Pop Culture. Fajmderi që më shtuat për në shumë një kërësi. Për në shumë një kërësi njërës janë kreativ në emision, edhe që të ndajmë për pasere eksperienca, edhe me shakare pasere, po që njërës në sensu umorit të lartë, thonë që kanë inteligencë të lartë, edhe janë sukses shumë njërë. Faleminderit që ndoqët Pop Culture. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube për të marrë të gjitha videot e Pop Culture në telefonin tuaj. Ose këtu për të ndjekur videot më të klikuara.